Kur imami harron dhe nuk ngrihet, pra pakson rekate, xhemati thot subhanallah, po kur harron dhe çohet dështon rekat, çfarë duhet thot xhemati? Prap subhanallah. Pejgamberi sa se më tha burrat e korrigjojnë gabimin bit tesbih, duke thënë subhanallah. Ndërsa gratë e korrigjojnë gabimin, nëse bën imami apo imamja kur falet për gratë, se imame për burrat nuk mund të ketë, por nëse ka imame për gratë, atëherë gratë si ja korrigjojnë gabimin imames ose imamit, nëse ka gra që falen mbas tij, bit tasfiq. Tasfiq është i gjumë në këtë formë, tre herë. Nëse imami nuk e kap sinjalin, atëherë lejohet që xhemati i burrave të përmendë diçka nga adhurimi i lënë apo i harruar. Për shembull, imami bën një sejdë dhe çohet në rekat dytë. Dhe xhemati i thot subhanallah. Edhe imami se kap fare. Thot xhemati subhanallah, se kap. Subhanallah, nuk e kap. I thot xhemati subhana rabbiyal a'la. Pra që më i dhon me kuptu imamit që ka harruar sejdën. Dhe imami inshallah ftjellohet. Nëse imami nuk ftjellohet, Zoti alesoft imamit dhe xhematit. Nëse kujtohet imami parë në sejdën e rekatit tjetër, qofse kujtohet parë në sejdën e rekatit tjetër, bën sejdë prap dhe vazhdon sërish rekatin tjetër, e nëse kujtohet mbas sejdës së rekatit tjetër, rekati i parë del i pavlefshëm, i dyti quhet i parë. A e kuptot? Pra, e zëm se imami harroi sejdën e dytë. U kujtua kur u çun këmbë, çfarë duhet bëj kur kujtohet? Është të lexoj Fatihën. Çfarë duhet bëj imami? Direkt duhet të shkojë në sejdë dhe kjo sejdë quhet sejdja e dytë e rekatit të parë. U kujtu në ruku, kënoj Fatihën, kënoj sure, ra në ruku, kur ra në ruku, tha, subhanallah, kam haru sejdën e rekatit të parë. Si që është në ruku, shkon sejdë. Allahu e kërë shkon sejdë. Dhe kjo quhet sejdja e dytë e kujt rekati? E rekatit parë. Ra në sejdën e parë të rekatit të dytë. Tha, Allahu Ekber. Dhe aty u kujtu se ka haru sejdën e rekatit parë. Kjo sejdja quhet sejdja e parë e rekatit të dytë. Dhe ka humbë gjithë veprimi që u bë dhe bën dhe një sejdë të dytë dhe quhet një rekat para rekati i parë. Nëse kujtohet deri aty, okay, nëse kujtohet edhe futet tek. Jo, nëse shkon sejdë të parë, është në rregull deri në sejdë të parë. Nëse çohet prej sejdës së parë dhe pastaj kujtohet, themi ka mbaruar gjithçka. Pra derisa zgjen tek i njëjti adhurim në rekatin tjetër, ka drejt kthehet edhe i herë. Nëse vjen të kej njëti adhurim në rekatin tjetër, atëherë bie çfarë ka ndërtuar nga rekati i parë dhe ky i dyti quhet i parë. Si korrigjohet ky problem? Imamin në këtë rast ka shtuar në namaz apo ka paksuar? Ka paksuar. Ka shtuar. Ka mendim të tretë? Ka shtu dhe ka paksu. Ka shtuar, nuk ka paksu. Ja. Kuj ka bo rekatin, e ka bo namazin 4 rekat, me 5 rekate, me 5 ruku, e ka bo me 11 sejde. A mund qofë se kuj e kapi situatën, pashku në sejde, dhe up, kom haru sejde. Dhe kur ranë sejde, boni njetin e sejdës dytë të rekatit parë, Allahu Ekber. Në këtë rast, ka shtu apo ka paksu? Jo, ka shtu. Prap ka shtu shitani, kemi rekat me 4 rekat. Kytani, sa ruku ka bo për këtë 4 rekat? 5. Pavarësisht se njona është e pavleshme. Sa sejdë ka bo për këtë 4 rekat? Ka bo 9. Sa duhet bojt e faktikisht? 8.
Pra ky në të dyja rastet, si e kapi gabimin dhe e korrigjoi, i bjerë tjetë i dytë i jashtë loje, nëse e kap për para, i bjerë që tjetë pjesa e dytë jashtë loje, ose tjetë e para nëse e kap mrapa jashtë loje, pra në të dyja rastet konsidero se ka bërë shtesë në namaz, për këta është tyje bënë sevi seshdin, mbas selamit, shtesa, mbas selamit, paksimi, para selamit, dyshimi, për para selamit.